Do të flasim tani për një temë tjetër që ka të bëjë pra me vizitën e Aleksandr Kasanov, të dërguarit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor, pasi që ka qëndruar në Beograd, ai sot ka arritur në Prishtinë, është takuar me presidentin Vjosa Osmani, pritet që të takohet edhe me kryeministrin Albin Kurti, por për të marrë gjitha këto detaje, do të lidhemi drejt për drejt me gazetarin ton Liridon Llosani, i cili po përsjell nga afër këtë takim. Liridon, përshëndetje. Përshëndetje për juve, ora 17:04 minuta, saksisht në orën 17, emisari i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor Aleksandr Sasha Kasanov ka përfunduar takimin me presidentin Vjosa Osmani, takim të cilën patëm rastin ta përcjellim. Për pospamjeve nuk është se patim ndonjë adresim dhe patëm rastin për të dëgjojmë fjalë mirëseardhje nga zonja Osmani në hallin e sallës presidencës dhe më pas vazhdoi takimin, ndërka saksisht në orën 17 Kasanov ishte shëruar nga ambasadori amerikan Jeffrey Hovener, pas përfundimit të takimit me presidentin, është pritur këtu dhe ka hyrë në ndërtesën e qeverisë ku aktualisht po e zhvillon takimin me kryeministrin e Kosovës. Kujtojmë se Kasanov para se të vijë këtu në Kosovë ka qenë për një vizitë në Serbi si dhe në Bosnjë Hercegovinë, ndërkaq që gjatë para një ore, nëse mund themi, përmes një komunikate lëshuar nga ambasada amerikane, po edhe përmes një shkrimi nga ambasadori amerikan Jeffrey Hovener në platformën sociale X, e njëjti po citojmë ka thënë se presin një vizitë produktive duke treguar mbështetjen tonë afatgjatë për popullin e Kosovës, duke adresuar shqetësimet e përbashkëta dhe duke kërkuar të arrim përparim në rrugën evropiane të Kosovës si një shtet sovran i pavarur dhe multietnik. To janë prishmërit e ambasadorit amerikan nga vizita e Kasanov në Kosovë, ndërkat që me asa kemi informacione për post komunikateve që do të kemi nga presidenca në këtë rast dhe nga zyra kryeministrit nuk është se pritet të ketë ndonjë adresim për media. Liridon, faleminderit për këto informacione. Nëse ka të reja nga këto takime, mos hezito të kërkosh linjen për të lidhur drejt për drejt dhe për të sjellë të rejat e fundit që ndodhin në këtë ngjarje. Sigurisht shumë të rëndësishme, do të vazhdojmë tutje nesër.